Atë ka ra herë telefonin në ujë, edhe ki menu shumë ko, shka me bon, kanë thonë plesh për para me shti n'orez. Tash ka një metodë e re që mund është pa shti n'orez, unë ju kallzoj me nxjerr një aplikacion, edhe e instaloni, edhe shumë thjesht me nxjerr ujin, para mendosh edhe farë teknologjie ka ardhë. Mos harro me bë follow, bane like, në koment që ne shokët se ka naj hodum shkojnë në WC aty me bë shurrën edhe i bjen telefonin aty në shole. Edhe ku ta nxjerr është në orez, do me prit 24 orë. Unë ju kallzoj që me hek ujë pe telefonit, qyre videon. Qyre ku ma që ky aplikacioni Clear Waves. Klikoni këtu, e instaloni këto, e pritni pak dhe shkoni continue, qyre, op, edhe që kjo përshe, qyre. Kjo tash punon edhe e nxjerr ujin. A ki kjo është, qyre ku pe nxjerr ujin? Ti që se ki dit, mos më thuj e kom dit, po ti që ki dit, jam i sigur që edhe ti se ki dit. Kështu që bane këtë punë se masane kemi thonë faleminderit për këtë ide kaq thjesht dhe kaq të mirë. Mos harro me bon follow. Ciao ciao.